Procesi i numrimit të flet votimeve po vijon ende në të gjithë vendin, ndërsa kemi edhe rezultatet e para në disa qarqe. Partia Socialiste doli partia fituese në njësi numër 10 në Tiranë, ku për herë të parë është votuar dhe numëruar elektronikisht. Ajo arriti të fitojë në këtë njësi me 6.007 vota. Forca e dytë doli koalicioni PD Alianca për Ndryshim, e cila arriti të siguroi 4.550 vota. LSI rënditet e treta me 628 vota, ndërsa Partia Socialdemokrate garantoi 208 vota. Kemi patur jo një përmbushje të mirë të përgjegjësive nga ana e tyre për sa i përket raportimit lidhje me pjesëmarrjen, por besoj pajisja që kemi përdorur, edhe pse në kohë reale nuk për zgjidhje teknike që të gjitha palët dakordsuan t'i kenë, më së pari kanë thënë për partitë politike, e ofron mundësinë sepse të dhënat janë aty për të patur më shpejt se herë të tjera rezultatin përfundimtar mbi pjesëmarrjen. Ndërkohë numërimi është mbyllur edhe në pushtet. Atëherë, procesi i numërimit për subjektet zgjedhore sapo ka përfunduar? Ka përfunduar qetësisht, nuk kemi patur incidente. Patëm një pjesëmarrje jo shumë të lartë në krahasim me vitet e kaluara ku pjesëmarrja ishte mbi 2600 votues, si vjet kemi patur 1606 votues gjithsej. Nga 4365 votues në listë. Atëherë, Partia Socialiste gjithsej janë 867 vota. Partia Demokratike 473 vota, Partia LSI 168 vota, 73 vota të pavlefshme, edhe Partia Socialdemokrate gjithsej 13 vota. Procesi përfundoi gjithashtu edhe në Bashkinë e Imarës, ku Partia Socialiste mori një fitore të thellë. Në qarkun e Durrësit, një nga zonat me më shumë interes për udhëheqësit politik, pasi siguron plot 14 mandate në kuvend. Procesi ka vijuar me ritmet nga dalta pasi numërimi filloi në orën 3 të mëngjesit. Deri më tani janë numëruar 51 kuti votimi, ku Partia Socialiste ka siguruar 5970 vota, PD 3923, ndërsa LSI 719. Në Elbasan socialistët kanë marrë 20708 vota deri më tani, ose 55.54%, ndërsa demokratët 13903 vota, e përkthyer në përqindje 37.29. Në qarkun e Vlorës janë numëruar më shumë se 22% e votave. Nga 445 kuti votimi, janë numëruar 101, për e cilave Partia Socialiste u theq me rreth 58% të votave. Partia Demokratike është forcë e parë në qarkun e Shkodrës. Demokratat ruajnë bastionin me 41.86% votave deri më tani, e pastaj ndiqet nga Partia Socialiste me 29.6%. Ndërkohë nga rezultati dalë deri më tani, forcë e tretë është PSD me 15.3%. Sa kaq përmes një letre drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kryesuesi i listave të Partisë Socialdemokrate Tom Doshi ka dhënë dorëheqjen e parevokueshme nga listat si kandidat për deputet.